Vjedhja më e madhe e ndodhur në këto 30 vite, afera e djegësve të plerave apo inceneratorëve. Pse është e rëndësishëm komisioni? Sepse ju e dini që ne kemi 6 vite që denoncojmë. Vitin e kaluar kemi qenë së bashku 3 javë me radhë, ditë për ditë, në ditët e fundit vitit. Por komisioni ka bërë atë çfarë denoncimet e opozitës dhe të gazetarëve dhe të mediave nuk arrinin dot ta bënin të plot. Ka zbërthyer mekanizmin se si janë vjedhur këto para. Dhe mekanizmi është një mekanizëm i denjë për skenarët e mafias. Të përfshirë janë gjysma e kabinetit qeveritar, të gjithë zyrtarët e lartë, sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, drejtorët më të lartë të shtetit, agjensive të shtetit, të përfshirë drejt për së drejti ose përmes dëshmive të tyre, si që ishte dëshmia e drejtoreshës prokurimeve, e cila praktikisht tha se inceneratori Elbasanit është prokuruar pa prokurim, pra pa patur një procedur prokurimi. Pyetja që shtrohet, dhe sigurisht është retorike, a mund të ndodhnin edhe 1/10 e këtyre pa u përfshirë vetë Edi Rama, kryeministri? Kjo është pyetja që i është bërë vazhdimisht, i është bërë dje dhe disa, nga disa prej kolegëve tuaj në Washington. Përgjigja është qesharake. Kush ka ngjyrë gishtin pas shpinës qeverisë? Ndërkohë që para syve të shqiptarëve janë akoma imazhet që kur inceneratori i Elbasanit, një nga tre inceneratorët e kësaj afere që i ka kushtuar shqiptarëve 430 milion euro, u denoncua, atë ditë që u denoncua në prokurori, Edi Rama mblodhi grupin parlamentar dhe e çoi tek inceneratori. Është rasti i parë dhe ndoshta unik në botë që mblidhet grupi parlamentar i një partie politike, për më shumë i një partie politike në pushtet, tek një vend grumbullim plerash. Pse? Mjafton të dëgjoni mesazhet që Edi Rama jep atë ditë nga inceneratori i Elbasanit. Merr në mbrojtje një afer korruptive, një afer kriminale. E rëndësishme është pra që ky komision po provon dita ditës se si ka funksionuar ngritja kësaj skeme. Dhe disa element, sepse ka shumë, ka kaq shumë, sa që dhe media shpeshherë ka të vështirë të përcjellë gjithçka. Por esenciali janë disa element të cilët prap edhe në një vend ku korrupsioni ka qenë endemik dhe problematik gjithë 30 vite, janë të padëgjuara, të pa imagjinuara, si fakti 17 akteve zyrtare brenda një dite. Era e tretë që përsëris. Dhe ju ftoj ta bëni ju si media, mos na rini ta bëjmë ne si opozitë. Bëni një eksperiment. Sa kohë do që të përgatitet një vendim i Këshillit të Ministrave. Dhe pastaj ta shpjegoj Edi Rama dhe ministrat e tij se si brenda 8 orëve arritën të përgatisnin një VKM, të hapin ofertën, të përcaktonin fituesin, të lidhin kontratën dhe të na shpjegojnë se pse pas gjithë këtyre veprimeve qëndrojnë 2 apo 3 anonim që tani janë arrati dhe jo ministrat e tij, njëri prej cilëve është tashmë i arrestuar, disa tjerë presin se ku do të bjerë gishti i kurbanit radhës. Dhe pyetja më kryesore, a mund të ndodhnin këto pa dijenin, miratimin dhe përfitimin e drejtpërdrejtë të Edi Ramës? Kjo është çështja kryesore. E dyta që besoj është evidentuar edhe sot në seancë, po që ka ditë që evidentohet, është një ndarje domethënëse në tre grupe. Grupi parë është opinioni publik, janë shqiptarët, se paratë shqiptarëve, me paratë shqiptarëve është bërë kjo afer. Dhe Partia Demokratike që po e denoncon me këmbëngulje, edhe kur deshën ta mbyllnin komisionin. Dhe është e vërtetë që deshën ta mbyllnin dhe po kështu është e vërtetë që mbeti i hapur falë insistimit ton dhe falë ndihmës partnerëve, pa diskutim. Kush e mohon gënjen? Është e vërtetë që sa herë që vijnë dëshmitarët aty, mundohen t'i pengojnë, ju e keni parë. Thirrën dëshmitarët dhe antarët socialistë komisionit mundohen të pengojnë marrin pyetje. Duke sulmuar antarët e Partisë Demokratike, kryetaren e komisionit. Duke pamundësuar ardhjen e disa prej dëshmitarëve të thirrur me lloj-lloj sebepesh, vetëm e vetëm që mos bëhet transparencë. Por ndërkohë çfarë ka ndodhur? Opinioni publik është informuar se ky nuk është denoncim dhe as akuzë,
por një skem e strukturuar. E ka kuptuar që kjo skem e strukturuar është ndërtuar për të marrë paratë shqiptarëve në kohën e pandemisë, në kohën e tërmetit, dhe për t'ju dhënë një grusht të njerëzish. E ka kuptuar po kështu, që këta njerëz që i kanë boshatisur llogaritë e tyre dhe që kanë regjistruar firmat e tyre jashtë Shqipërisë, në fakt nuk janë pronarët e vërtet të këtyre parave. Pronarët e vërtet janë politikanët që fshihen pas tyre. E kanë kuptuar po kështu që politikanët e vërtet nuk janë një me mbiemrin Koka, është bishti, e kemi thënë që nga fillimi. Po janë gjysma kabinetit dhe është pa diskutim kreu i qeverisë. Ky është grupi parë në gjithë të diskurs, në gjithë të diskutim përfshihet e sot parlament, opinioni publik dhe Partia Demokratike në krye detyrës. Grupi tjetër është ata që janë kapur me presh në duar. Një pjesë e kupolës drejtuese të qeverisë në bashkëpunim me ata që i kanë konsideruar gjeni të kësaj skeme, po që në fakt janë gjeni të korrupsionit dhe të krimit organizuar, të cilët, sa herë që ne denoncojmë, si që shikoni, janë porositur të dalin dhe të flasin për çfarë do që ju vjen në mendje, vetëm e vetëm që të heqin vëmendje nga kjo aferë. Janë gati të merrë me gjithë shka. Target i preferuar, sigurisht, janë sulmet kundër Partisë Demokratike. Me të njëjtin fjalor që përdor dhe faktori tretë. Faktori tretë nuk është pjesë e Partisë Socialiste, po si në fjalor, si në qëllime, janë të njëjtë. Duan të heqin vëmendjen ose të zvoglojnë impaktin e zbulimit të kësaj afere nga Komisioni Hetimor Parlamentar i Partisë Demokratike. Pra kemi nga njëra anë të bashkuar ata që janë kapur në aferë me një pjesë tjetër që i thot vetës opozit, po që bën opozitën e opozitës, që ka dalë një 3-4 herë mduket këtu para jush sot dhe aty brenda sa, që zvoglon punën e komisionit, mohon punën e komisionit, ngre lloj-lloj pretendimesh, akuzash, vetëm e vetëm për të hequr vëmendjen nga kjo aferë. Dhe nga ana tjetër kemi opinionin publik dhe Partinë Demokratike. Më duket se nuk kanë mbështetur zoti Basha, se zoti Kolliçi që është në grupin cilit ju i referoheni, ka qenë prezent, ka bërë denoncime. Nuk kam ndërmend të merrem me emrat përveçëm, po nëse ka diçka që duket qartë nga kjo seancë, është që ka një palë të interesuar të shkojë të vërtetës deri në fund, që është Partia Demokratike, dhe dy palë, njëra që do ta fshehë me çdo kusht të vërtetën e tjetra do ta minimizojë. Apo ta ridikulizoj, nuk ka, ka vetëm një parti demokratike, nuk është shaka.